Arek Kershenbaum, autor i një libri të ri të quajtur Udhëzues i zoologut për galaktikën, po han se përzgjedhja natyrore darwiniane dhe të zbatojnë të gjithë universën. Subscribe channelin tem që të sile gjithë dhe ditë fakte interesante shqip. Astrobiologu pretendon se alienët nga planetet e tjerë, po të ishin në tokë, do të formoheshin nga të njëjtat procese dhe do dukeshin ashtu si kafshët, me trupa dhe këmbë simetrik, kra ose pend. Këto janë proceset që rregullojnë formimin e jetës në tokë dhe kështu do të rezultonin në krijesa që janë jashtëzakonisht të ngjashme me ato që ne shohim në botën tonë, tha ai. Ata gjithashtu do të kishin inteligjencë, të kishin një gjuhë të zhvilluar dhe ndoshta edhe teknologji, duke shtuar se nëse do takonim ndonjëherë një alien, mund të pinim çaj me të. Libri i botuar të mërkurën nga Viking Penguin eksploron atë që kafshët në tokë mund të tregojnë për alienët dhe vetën tonë. Një shembull që ai dha erdhi nga vëzhgimet e peshqve që jetojnë në fund të detit, të cilët përdorin impulse elektrike për të treguar statusin e tyre shoqëror. Bazuar në këtë, autori beson se një specie dominuese në një botë të largët mund të ketë evoluar duke përdorur energjinë elektrike për një komunikim më të holseshëm dhe më të përparuar. Megjithatë, ai thot se nuk beson se ne do t'i takojmë alienët në një kohë të afërt, pasi ka distanca shumë të mëdha midis sistemeve yjore.